Të rinjët vullnetar nga organizata Prosperiteti kanë filluar provat skenike të realizimit të shfaqjes komedi të tituluar Klasa Trend me tekst dhe regji të Lëndrit Qelit, e cila financohet nga Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit dhe Kovendi Komunal i Gjakovës. Të rinjët që me gëzim janë pritur angazhimit të tyre shprehen të lumtur që janë pjesë e programit artistik, sidomos kur kanë të bëjnë me zhanrin komedi. Ky projekt kryesisht të përmban një shfaqje teatrale e cila do të realizohet në kuadër të javës egjiptiane. Kryesisht organizata jo qeveritare Prosperiteti e ka fituar këtë projekt prej Ministrisë së Kulturës dhe gjithashtu edhe Kuvendit Komunal të Gjakovës. Titulli i kësaj shfaqje titullohet Klasa e Trend 2, pasi që ne kemi, siç e dini, ne kemi pas edhe Klasa e Trend, ku me të vërtetë është miprit prej publikut shumë, edhe gjithashtu ky projekt do të realizohet në mes të dy komunave, të komunës së Gjakovës dhe komunës së Pejës, ku do të provojmë që të japim maksimumin në mënyrë që të kënaqim publikun. Në këtë projekt ose në këtë shfaqje kryesisht janë të involvuar afro 23 të dy gjinive, do të thotë në mënyrë direkte dhe indirekte, gjithashtu uroj që sallat të na mbushë, do të thotë plot ashtu se si gjithmonë se si që kemi mbush sallat. Dhe po shpresoj që kjo shfaqje do të mirëpritet shumë mirë nga publiku i Gjakovës. Unë kryesisht luaj rolin e një nxënësi problematik, do të thotë bashku me dy shokët e mi, do të thotë të tjerë, cilët kemi problema të mëdha në klasë. Edhe ky rol më ka përshtat në një farë mënyrë shumë mirë, pasi që ndoshta edhe vetë ashtu fizionomia ime përshtatet ndoshta me këtë rol. Edhe po shpresoj që do të jap maksimumin tim që dukem sa më mirë para publikut. Lule Fila, njëra nga aktoret e reja që është pjesë e ekipit, thotë që aktrimi ju duket shumë atraktiv dhe jo i vështirë, ndërsa premton që do të marrë pjesë edhe në shfaqje të tjera. Është hera parë që marrë pjesë në këtë shfaqje, nuk u konë hiç vështirë për mu, për kundrazi unë jam një shumë mirë në rrethin e aktorëve tjerë. Karakteri jam është si profesoresh që kam luajt rolin e Gjakovarsit, në versionin Gjakovare, dhe po besoj që kena me kalu shumë mirë deri në premier. Mirë, sa ka qenë problem me punu regjisorin me ty? Që shenitje për hertë parë kërë i ki marrë indikacionet e këto? Shumë mirë jëmë një, edhe pse për hertë parë, në shumë mirë jëmë kunëm, edhe me regjisorin, edhe me gjitha aktor tjerë. E më boqë ashtu për zotën. I kënaqur dhe me energji të madhe është edhe Leonard Çehaja, i cili si riadësuar nga diaspora, ku gjithashtu kishte zhvilluar aktivitete kulturore në Gjermani, a i thotë se është i gatshëm gjithnjë të kthehet kësaj fushë. Pasuar që i të mu pysat, po ata me të zezë. Po, ka la i kini, nëse vetë me isan për mneve, dëve. Po, une këm jetu për 2 vjetë në Gjermani, edhe ju marë me aktreme dhe atje, po atje u kom pak ma ndryshe se atje më kom për film, e këtu në teatr, po është pak ma shtirë, se po është drejt për drejt, e nuk mund është me nëllë ose me gabu shumë. Po se du qoftë punina shumë mirë, më kanë pritë shumë mirë këtë aktort, edhe që është për hera porë për në Gjakovë. Punina shumë rahat, edhe shpesoj që kom e dollë perfekt. Pra fërse që fa roli i kime lujtë, dhe sa ka qenë fështirë që me projetuat karakterin e aktorit, ashtu që ka lujtë edhe regjisorin? Pak me regjisorin është pak si oshpër, ama dijet ka qefë punin me bo perfekt. Për mu nuk e konë shumë shtirë se kom bo me njëherë që ka thonë regjisori që ju ka vita ati, kështu që shpesoj që kom e dojtë mirë. Qa roli konkretisht kini lujtë? Unë jam profesor në versionin e Gate, është pjesa ma komike, thelbi komedis, këtu që shpesoj që diska kom e shkumë mirë. Shfaqja teatrale pritet të interpretohet në kuadrë të aktiviteteve javore për manifestimin e ditës së egjiptianëve me 24 qershor në Pallatin e Kulturës Asim Vokshi në Gjakovë.